Një ngjarje rënd është shënuar mëngjesin e sotëm në qytetin e Himarës. Një familje prej 4 antarësh ka ndalë në det mëngjesin e sotëm për të mbledhur rrjetat e peshkimit, por si pasojë e motit të keq, ato janë përballur me vështirësi për të kthyer pas. Në qytetin e Himarës është regjistruar mëngjesin e sotëm një ngjarje rënd, pasi një familje me 4 antarë ka dalë në det për të mbledhur rrjetat e peshkimit, por kanë rrezikuar jetën si pasojë e motit të keq. Tre antarët të kësaj familje kanë arritur që të shpëtojnë. Policia kufitare dhe roja bregdetare shpëtojnë tre shtetasit që rrezikuan të mbyteshin në det, të cilët kishin dalë për peshkim me një mjet të vogël lëndrues, i cili dhe u fundos. Shërbimet e policisë kufitare dhe rmi kanë marrë një telefonat se një mjet lëndrues ka dalë në det për peshkim, dhe si pasojë dalgëve të mëdha dhe motit të keq, personat që ishin në bord rrezikonin të mbyteshin në gjipe. Shërbimet e policisë kufitare kanë dalë me mjetin lëndrues me një herë në drejtim të adresës së dhënë, si dhe kanë njoftuar rojen bregdetare për ndihmë. Si rezultat i operacionit të përbashkët të policisë kufitare si dhe rojes bregdetare dhe ndihmës nga një mjet lëndrues turistik i rastit, u bë mundur të shpëtonin shtetasit me inicialet RR, FR si dhe AR, ndërsa shtetasja me inicialet MR është gjendur fatkeqësisht e mbytur. Personat e shpëtuar u dërguan në Jal ku i priste ambulanca e qendrës shëndetësore Himar dhe janë njoftuar nga policia kufitare se ndodhin në spital jashtë rrezikut për jetën.